Ju përshëndes shok me një lajm jo të mirë. Edhe pse personi siç shikohet ja ka bo venin vedit, por lajmi është kështu. Siç e kam nënvizu këtu sipër, mas 8 ditësh që kishte vdek e gjetëm të vdekun në këtë banesën. Dhe kishte përreth, siç e shikoni, 835 shishe birret, plus 65 shishe tjera alkoolike, që s'ja kam fort haberin. Ndoshta edhe s'e besoni, por kjo është tek shpia e shefit të punës teme, të cilin e gjetme mas 8 ditësh, mas shumë thirrjeve bisedave, se hapte telefonin dhe siç e kam publiku aty, siç e kam rrethu me atë ngjyrën blu e gjetme të vdekun, 55 vjeç.